Ej, jo, përshëndetje gjithve, unë jam Gafi, edhe sot jena rikëthu me një video tjetër, me një vlog tjetër. Nuk kom postu ma shumë se 3 muj video në këtë channel, por, në channel në dytë të Gafi Gaming, ku aty jom të postu video e lojra, vazhdimisht, gati, gjdo 2-3 dit video jom të postu 3 dhe shumë të bukra me Jusufin, për krejt ju që nuk e din që e kum hop një channel tjetër gaming, bëma një subscribe, linkin e keni në description, ose për ndryshe, lypeni me emër një YouTube Gafi Gaming. Edhe del me njerë channeli dytë. Do më thënë i ka gati 34.000 subscribe, edhe kushdo që vjene dhe ma bon subscribe për momentin qëtash, ja u ha zemrën. Koncepti video sot është se më kar një shok jenë prej jashtë, prej Kroacijës. Ato e kumbo shok shumë shpejt qëtash edhe shumë video kumbo, jo shumë video, po disa video i kumbo me to, disa prej atyne që i kumbo me kere, a i kertë migallet, e tjerë, mësë nësë gozë ma shumë, a i shok e më është Marki edhe po shkoj me taku, ma bo një gaf gjithë që shdo me bo një vlog, tha se ku me tregu diqka që më ka ndodhë në Kroaci, ta shka nuk e di, po na po doli me shok qëtash, jemi a 3-4 shok, nuk e di sa shok kena mu bo, po kur dolim e shini edhe kam ju tregu diqka, nuk e di qka. Hajde tash po qëm, po shkojna pe morim BMW-en, e kom nga rojshde dhe po dolim të atakoj që kajta marrë dhe shihemi. Që e shikus të ndëruar vetë sa e mura veturën edhe tash po shkojta marrë edhe shokin. Edhe tani ju tregojmë se ku përshkojna edhe kon përtakojmë. Se nuk përdi alo as vet, kon kena me thirë. Qelja, Gofi, qkebi? Ku e bas? Shiri, maj! Ajt! Ku e Mark? Ha, maj, të prana. Ej! A, be? O, Gaf! A, bre, fol. Për dhe borë, kuj të shku? Kuj e Mark? Qa? Si e një? Emir? E një mirë? Që përgallon? Nam. Mark, që ku e ki vlogin, hajde kalzom, shka ki desht mi kalzu njerëzve në vlog, se bash ma shumë marak une u bon atash se këta që jenë për e këshirë. Ja, për e petë. Ta është njerë përshkujna për mori ma linë, o demin. Shka për të vjën atë dytë? Jo, për du kretë dhe mi u kalzu, di shka është shumë interesant. Që? Një sen. Mune e folja mërët me tove, që nuk o që për nga pretaj neve. Thirë edhe një herë Alin. Ha, që ta shetje? Ta mori ma Alin. Edhe? A demin. Edhe, shkujna dika ulmi. Pim di shka dhe ju kalzoj. Haj. Që që për para për do me ju. Kuj Adem? Që? Që që? Që që? Emir? A së kam shëllë mirë? Jo, be. A ki folë malin, be? Ta është vetë se e poshtë e poshtë. Po? Ku dhe poshtë, me kera? Me kera kera? Po. Së po ma qëllë mërë telefonin, aj? Ama mu, të tjere. Ja, pra këtu e kena Gofen. What's up? Alijen edhe Markin. Shabot, hajnë mirë. Shabot, a dhe Ademi Knejt. E? Prince. Jena to e prit, Mark. Qatë sen që deshte me nga kalzu të të katër të ve. Të të katër dit jena të e pritë si djallë mas 5 qikave. Ha dhe Mark, shprehu. Gani, se më zdojshta me të kalzu eshte, zdojshta mi umlel me pi kafe. Se së më të mujtë të sa pun, pej se ka morë mi umlel. Për me e kia. Po valoj, veç e vla kafe me pi. Sen s'ko? Sen t'hori, s'ko pi me. Hitë sen. A i gare e të lëta. Valoj jo. Kishin nga ka përmë. Jo, valoj, veç e vla. Mire ka Alia, kishë nga ki punë e sen. Seriozisht e ki? Valo jo, pasha zot. Osë në putë të su. Dhe është dorsa mi uthirë me t'i kohë. Eja, se kemë më martu. Për në bekri që. Faj zot. Ja be, ka janë omë shtine me bo vlog, ne i se ajt. A, ishtë nashko. Kim live në YouTube, gjot në bot diqka pat ma interesant, në qështu me luftu si përre me kallon dhe si qa dragoj të mamë. A dhe që të shashe gjetët i me bo foto? Që dhe, mësë ka kajnë orë, më bëjnë mua bërë? Një fajshë për një foto, burë edhe asë zbatë nëmë. E kush u të shumë të bo foto? Që atë i me bo foto, me telefonu e të. Po kemë për folë bërë? Për folë kemë? Që zbatë kam e një minutë një foto kam e donë. Jepë e burë hapë të bole. Po shumë shka patë. Sa shë gjatë foto me bërë? Kur kime shku be, në kratësi? Edhe një dyja. Edhe dyja dhe shku be, tani për vitri a jebë? Po, kësme.
ti ka i 22 e 23, kam po shumë atër e dy jo. Qashtu rrit që aty, kishëm... Po, po mund të s'ta bo foton. Kësmet. Shë dhe bërë? Oh. Kuat shku po shoh. Po shmam ora kë. Se kam shël mirë. Ik ik ik. Ik. Ja burëm! Qaje, bravo! Po izi koka me mjëll kera o taj! Ku shkoj? E të bitë nëjse në? Jo, valoj, a ka fatëm e ka. Për zotin kusë tërëve, ku atë shku bre tërë? Ka kënë rëbër? Ka qëtë. Ku je? Ti kur gjo asë ku jam, asë kus jam, vishë ta morë dhe ma bëfë për herë. Ta më nërkejnë, më të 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 Arro kërë në somte, ja qësta është edhe një 20, në është edhe dolin bol. Arro piko më gaf! Edhe njësë për Prishtina. Ik mor. Mir po te cka veç, ej. Kut. Ta mura kjerë më të të kohë bre, o budole, dhe më të bëj gore. Ku je? Qysh bësha kohëm? Po të u pështelu të shka ta mu shi nafte sena. Po ku shkoj, a veta? Ta në kohë për ajta e mura kjerën, ta mura e. O të bëj gore, be? E, dje, ma heni të pa, në erë dita. Në pruni zoti mbi grash taqës. E, rini, rini. Ate, zë që janë jelë kjerën. Që përshkojmë pëndzojmë në i fama, në i sani. Po, ta që kësmet, po njësëm na. 5 minuta më vonë. Alo, ku jeve hur? Po, ja, ti bilethuj ama kjerën, po dalë përbëj një gjiro. Jo, qështu, do apë përbëj fotoja, po më marrësh. Ku je? Ku je kallë të po vi me Martin? Ku je? Po be, qa me Adem, qa be vedesh mërë Ademi në mi kallë të. Kallë të më ku je po vi, po vi. Cili hit mërë? Hajt, hajt. Ha, ha. Te hibi ta për qërshia. A i ko? Ko. Fobodale. Ha. Në qova vlogin. Ma murën kërin Alia me Ademin, më thanë po bojna foto. Ma murën kërin që, në golf tash. Ku? E në të bojë, gërgjët aja kanë seriosisht. Nuk e di, shka... Fabodale, të hibi, të obi qërshia që ti. Shka, pëse ta murën kërin, a banë me di? Foto dhe thanë po bojna? Po foto unë e një, po foto s'ko në gojë me hecme. Ku janë? S'po di. Qëtu thanë janë? Ja ka fut ndoshta asion qëtu. Ha? Ja ka fut ndoshta që ku janë, po e pash. Ka dole, more. Pse për merë kjerën? Kuj të shku? Ku për shkojnë, more? O, Ali! Fa bu dole! Po shok më të shku? Se di! E së dili të gjomi? Dili të gjomi ka unë e majtë. A i gore e të bua? Prit si që kë kjerë, vesh pak për të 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 të
Nalu, nalu diku, hajtë mëse. Që, prit nalën vjetë bardha, prit. Prit. Bala qona, qona, valoj. Hajtë, hajtë, din, hajtë, din, hajtë, hajtë. Mire, po. Qut, qut, mos boj e gore. Nga kjerë. Po. Nga kjerë. Ano, të është mëna i gore, ka që me nol. Që kjo s'ka mu nol, a që apet në semafore. Këtu, semafore une. O, Ali, e se goja po mshtelot, nale mo. Qeveç më dhe pak, që li t'kallim? A fa foto, po bojë? Po foto e më të bo. A be burë, sa për dhimët edhe ty kjeri. A be mos dhimët, se që kollim o këmba? Preveç pak, prit. Di gjiro, piletuj. Ani që, prit se e që da s'pat njës. Hajde! U kusa por shitka. Por shitka. Ona, këto me nëzon, jo. Jo, arroje. A kjo asë pas ka mu nolë sot në dokat. Apo nolësh? Paske, ku ku pët knash, kanë shkërë të shpërt pjusë. Po po, au, au, au. Po dhe mos e s'kom naf. Fa po dole. Go, a bu për një kaka. S'po di, valoj, s'po di për qëfarë qëllimi e kanë marrë. E pas nga kjerën e bukur, Mark. Qëllë? E pas nga kjerën e bukur, ha? O Ali, bolë mu Ali, se kena menën me t'njek din saba. So ka do mu nëllë, valoj, e. Pëthirin telefon. Qa tash? Ti thom në t'nallë, të borë. E po me nëllë nëjë polisë, pa autorizim, su më zipë kjo. Ja, gëtëzën. Po? Në të Kosovës, po. A më të mi bo nërët, se nëjë prinshë në e në palitë. He, bre, por, jam të plonë. Ku jetë të shku, bre? Ali. Jam të bë gjiro, ma më nëllë, jam të plonë. Po, po qysh me gjiro, që shtu të pi kafe gjiro, a? Ali. Qysh, a? Qura, që është kanë të marrë? Fa bëdolli. Po nalu burë. Po e sa për dush me vozit, hajt po talo kerin. Nalu be burë mo, qërë dhe kerat po nga bojnë për mas. Për mas me drita po nga bojnë keri. Ku, ku e? Ali, lema një gjiro dhe mu. Që këtë gjithri. Nese, hajt, hajt, knaqë, knaqë, dhe sa për do mu knaqë? Ton notën? Ani, ani, po, ton notën. Am kishë, pëllin një natë, lema. Te ki për natë, e, te ki të shpija. Naft, i qesta shtë në eqë më stani. Nalu, nalu që ti naft, që për një me e bimishmo. Nalu që ti naft, po, po, nalu që ti naft. Shkoj të hipi i qesta naft. Hajt. Që ku na pruni e pi skajet në skaj, u knasht u i dhën gazej. Për herë të por, pjani zonin kerit prej largë. Kështu prej kerit tjetër që shpo njët, fort po njët, valla Mark. Shumë. Ha? Qar. Që u nalë, që qyrë ma. Ti qitë naftë. Jo, s'parë në... Jo ma farë naftë, ka naftë. Mo të shk... Për qohët bret, lem, lem qëtu, lem qëtu. Lem qëtu. Fa bëdoll, ej! Gjizej, gjizej! Gjizej, gjizej! Nek, nek, hone! A, su po, gjama të zi! O, po, let koka me bjell kere! Ani, bosi! Tu n'gajt! Po, po, që e? Tu se ti hulk është me ndal kerin me një dorë! Që e, po, da ja, a be da kere! Zdim që se dojnë për para me qi dorën kështu. Budol valoj është. Po mbi për se ete? Valoj ete, ose po. E po është ku në të shku mërë ta. Fart ljope. Frit bë. Së nëllë qëtë në qërë? Ja. Ha? Jo. Ku më është mërë?
të bërë e ka... Spesho tash mo! Që ku? Ku mërë? Që të ndihet. A, që. O burë, atë për mos bëhe i gore, seriosisht e kom që tash? A, që e dhe kja ku i? Që për mas të e jam, nalu burë diku. A, në që e për tash të kje gjomë, veç? Qysh gjomin? O, po, veç të gjomë. Dil be, dil qëtu. Nalu be burë? A e të mështime që lime po vloga shka? Besë shumë lem o knaq. Lem të knaq nëse ti i kish dhe ditë, unë se kom. Bona të pa, e! Bona të pa! Prejt, që prejt. Që tu mos nga bofshë, shkru në 4 lejt, dhe më hëndë të mësill 40 herë në rrët, prejt. Që, një... Dy... Ja, një... Dhe të mana 39 nga kanë mitë. Një e gjys. Dhe të mana 39 nga kanë mitë. O birë, a ki mu nol nej heri? Ja, jo, jo. A nol është? A e ki menen mu nol ajo? A të mu nol ja? Po normal që po du, që? Hajte kap më, kap më nga vizet e mija të bëndhës, timet e dashur. Nëse do kjerën 10.000 euro. 10.000, 10.000 më s'foli. 10.000 m***a, api dënë. Ja, mu të jo, herë, herë, herë. Aj, zët. Ma në fund, ma në fund. Tha që po vi, i tham, i kalzum ku jem. Qëta është duhen më ardhë. Qëta është pi presim, than, po vim, tham, hajtë, se i thash, mos bonja i gore. 5 minuta më vonë. Po, po. Qa ty jo? Pa, po, po, qeku, qeku. Qa ty ku ka? Qeku, qeku. Riserja, siri... Serios, serios. Tak si już ja budę. Tak, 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 tak. Czy się go obcięłem? Czy chcę jak Porno, nie? Mozgabomi! Ani cię. Mozgabomi! Ani cię. Czubur, czubur. A cię podal. A? A podalisz? Cię, weź, weź, weź ty bardzo cygoła, weź. Qa se dullëm? Po mas ban gjestë a burë se t'u dalë jena? Po anë jo burë, po t'i dush mala mu për me dalë. Po vala jetu më bë nervos, o ali që po burë? Po burë, ajtë bë bëgjë s'ki më mre. Pardreni më t'ja, po dola. E jas besaj. Ajtë ban be, ban be. Ajtë ban be. Ha bo be? Po shollojna e budoll t'ja? Ja ja, pa bo be nas dalim. O me brava t'il një pikirin. E me qëfort për t'it s'ka? A be she? O mu sport plus. Që ke be që t'ke sport plus? A be she? O mu sport plus. Që ke be që t'ke sport plus? O, o! A di shka unë që kësen? Që kësen a mos mjallon qilë sa të kur kërkujnë, asë për foto, asë për kur qo. Ani po i pa ty kishëm në nëllë di shka. Nesha e rrë për këtë 200 kila i ko, për me nëllë të nëllë. Ja, ja, 200 si ko, i ko një 190 aty. Ama mu, ama ta vozit june. Që shlejtë do marrë kë kërë? Se jo mësu me pullë, a o manuala? Po. Që bëmë vja jote e borë? Jo për që fa. Qëta është i dalë për para ati na une? Qëra? Që kua? Jo! A? Jo, a? Jo, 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 jo. Jo për që ka shpejt, s'ka mujt? Qëma të shku për borë? Fa pa dalë, ej. Po... Unë e si jam gjendë, po. A, sonë e jo.
që e mirë është. Që? Që kjerën kërën? Ajen qëta? Që, po valoj, që? Që fa po dole, ku ku të shku be? Ku e të shku? E ku jenë të shku? Ta se ma fori ku qej. Valla be o të më po nervos që ky. O Mark, nalje be mo, nalje mu që të kam herë. Që? A jenë në kuqna? Jo, e gjelë bërë të ke fatë kuqën. Farë. Sa ati e dhetë kjo ajgore të muzim në kerë. Po ka të jamojt kjo, nësë në di. Spo di, apet po këthe, që anë i ka shkum. E të tira? Po. Të më nërvëzo për të muzim, pa shërat. O Ali, a dhe me burë se bollu bo më majkë me këtë hajgore të leshit? Që hajgore, mon jam punit së Prishtinë, po? Qëfar Prishtinë, mërë, tja e budolla, më së mështimet një këtë i suare, ka ku përdo me shku? O Ali! O, parë që të dhe tash, ka me shku në Prishtinë, tash jam të shku une për autostradë, mosh më mëzo, hajtë i zinë, më shka më të tonë. O Ali, më së mështimet një këtë palidhje, më së bo budoll, es më sja Ali! Fuck lo shori, ej. Por zot, ky budollon ti niset. Fort lope. Valloj niset ky. No do strodni me ko. Ti veç no do strodsko kam shkuosen suarek. Manoli. Tash garanta të shojt bet madhe kështu api. Tash garantu ka bo nervos. Jo mi sigur të të shojt me të madhe kështu. Ska dert. Ska dert. Ej, pune madhe. Na vazhdojmë rrugën tonë për autostradë, veç pak. Hajde, Sport Plus. Sport Plus, hajde. Që shikus të dashu. Ama. Që? Aeroplan. Se po tut na mi dhope. Ekstrap shpejt e ko. I shpejt e ko, pa trafik zara dizel kishëm, po këptoj na i sa nun. 5 minuta më vonë. E shkohë më, ka ka athira jo? Ha? Shka kibe, Mark? Athira! Athira. Shka me thirë? Prit njerë. Shka i du më këto? Po, prit për burë qysh qotë rrush në zësaj. Po ti thirë edhe njëherë vetë e ku është, shka? Nga ka u pkejtë, ashtë nësë në të ditë aska është. Ta bo fort nervos qëta asha. Ha, t'i ba. Si në logarime një këta matë në burë në këta? Se që nësë telefonin. Numri që kemi tiru, qëra? Për momentin nuk është... Fa bë dole! A? O Ali, a bë do me të kesh me të folja shka o puna? Po të folj bë kur me të kesh këtë Ali? Më së mështi bë thëm në autostratë, se pa shë ollojnë nuk... Bolo që ke hajgarja, a e tu mni? Po bobo ti! Qysh po mnishe, ani pëse s'po këthejesh? Po u le pash për burë e për shkon Prishtin! Le ma burë! Po qëfa Prishtin e k***t ja, përdo! Mos përdo me k***t! Mos përdo po kloshor! Ma menon të nërgur shprejkës të po, së stak. Nga! Ale! Ku je? A e din qka? A i dinë qka? Qko? Të kur ishë më zëmë thirë, mo? Mo e me kere me krejt. O, hiq. Hajde për këthejnë. Jo, esbe ka kogi, shkoj anë e ose të shëlli. Qfar shëllë? Shko bre njëherë shkoj në esbe, se zbucon e mi në autostrad. O, jo, bre, ishë se zbucon me një kune ato. E të lem shpi. Se rebe në gjatë? Lem shpi kur donë në tasin. Hec një ti. Kallojmë ka bo nërvës shoma. Sot do m'interesu ora 10. Ka o të shku budolla. Jo pa, veç po do me njek.
Po dhe më konë të bëjnë i gore, buru, u bëjnë bajat të ashtima. Që një ura të nasilë pa lidhje. Hajt kështë e adin një kruk dy, haj gore, ama... Qështu me zgotë, më s'kja ka në nëmë. Fa bëdale, fmi, valla fmi po bëhot. Ase një ki mobilën, rotë zonës në qëka. E zviq tëre, ani ka dushënove në shpejt. E të skoqore, papër në kjetë. Ta po shkem popim nese? Po. O, hajt mësë ta shaj vjen, mësë të të se s'to kam jam. Kësha? Pa i po më firë, mja të spja qëllë i shpe. Qëllë, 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 Gang, gang. S'po gëzoj me folë, më unë se zbën video Minecraft me muma. E, nga, hajt, se përshë që e bënë nervoz. Kjerën e ki të kogë, hajt dhe merë. Bu e kom kjerën? Të kogë, ishtu të tira rrëzë të po dhejnë të... O, jo, jo, se si jom të ardhë, nuk jom të ardhë. O, të marë, rrëzë me rrëzë të tojnë. O, jo, hajt, të cikë, shko këtë du, shka, deshte në Prishtinë me shku, shko. Po shkallu i qirene, bre. Qyre, qyre, po vi, vesh me bo dhe një në malu a di shka të boj. Pa shkallu, a valla idhë në oma, për t'kallëzoj. Mosë në kesh, more? Hajde, dhe qëto për t'allo kjerë, hajde, qëto e kjerë, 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 të rejëthi atyja, po? Te kogi, po e cë. Po, dhe të tim ku e kom qilësat, ku? Hajti, sem... Jo, jo, qëtë, qëtë e lo qilëca. Qëtë, tashtë, adin qka, ose pëtim shefi diku, në mosh me gjeti, halal të ko. Challenge! Challenge! Hajde, hajde, bëjrëm, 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 me dorë hapë ju presëm. E që i këmë sës në kamero. Da jo kena me hongër, keq kena me hongër. Shalas, da jo në oqëm, kena të ja, më ndalë që unë me këtë mut. Hajgare, hajtë, hajgare. Edhe mësë më thuj me qitë qatë vlogë, se s'ta qesë, për t'kallëzëj. Me borë, unë nuk e po, unë s'di pse boni, këj qështo se unë e vëtëm po ata qef mi umledh, adin. Me na umledh, me qështu me... Me pi kofe, me dalë në i sëmë, po këta se di qka kem të bërë, shto. Me fëmi, mësë më qitë mu me dalë. Këj kur s'ka bo burë kësi gjestë, unë s'di pse ato bërë. Okej. Okay. Ina të e prit kur djen, kjerën e kem që kje për bol, kthe ka mire që mina. Që kaj kena kjerën? Shalla s'ta zetë, se ka bëna rejnë, po bo ja, ja, pi këtu shi t'ska shanca me na pa, se këshu ku e na më shith. Adin... Shumë t'i shkepe me na shash. Jo, besa shë o bur, këshu sa ljarë gjena. Së thu se ti na e na kjerë o bur. Ha, po më këptan. Pa, ka muj me lanu në qështu telefonin me në qizu, prit? E, që fix qështu. Që? Telefon që të nuk shijem. Që shtu? Veç ta presëm. Njëmi të autostradës në dalë. Hajde, dhe ma. Ha, kjo e? Kjo kukë. Shë, shë. Ga. Shë, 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 ule, ule, metru. Ma e kamerën për pjetë. Ule, metru. Kja përmë shë. Lupi, lupi se i gjen. Ajt se kush lup gjen. Shka më forë me arë policjeta, shka një të ma. Shka një të ma. E gjithë jo? Po, a? Po, i gjithë. Po, i paska gjithë. I gjithë. Veç pak. Në shë kena me bukë të tësh. Hajde, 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 shkojmë, hajde, shkojmë. Prit, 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 prit. A gjithë jo? Prit, me të nëshë, prit. Prit. Prit, i gjithë jo. Ndë se nukët nga përën, a? Aha. Qolla së në kere, ka nëllë? Ku janë me ta? Kanë hidi ka. Qëpa? Ku i kalon me qilësat këtë? Së është për kushën kërë? Dhe në pa. Ku i kalon qilësat? Ha? Mësë më kërë në shërë, bëjë? Në shërë,
Qërë, ku i kalon bre? Qa ku janë? Ku? Ku a po shopë sërë? Qëj ku je? Adem, Adem, o Adem. Aje mirë, ka shpia? Veç pak. Ja për cja lojnë dhe. Që dora shoki jam, që shja. Ej, a ban veç me folë diqka? Gaf, a dhe që një minut. Pa e pa. Pa e pa shumë. E shka e të buti? Shkurim, Ali, pa e pa. Pa e kom dit ligin, a e një but posh, do të në e një normal. Ali, po shumë. Moj, më dhjërë së të të nësjam i përshmi. E, këshirë unë sens të kombo, këtë që ka po ka bo Alija. Jo, jo, vesh pa. Nga, këshirë është të sens të kombo. Vesh pa, ga. Që të sol, nërë frimë thilës, u kom prej. E ka ditë këta në kohë. Lashkur të shqip, qështu që e lashkur. Do, marrë kema ka kalzu, kërë kërë kërë. Qështi e dishe të në kosa? Unë përshë ata ju thira, mi ju mlelë, po të bënë më ty këse. Nësë më të kalzu. Po kesh me burë ftyrë, aaa. Shri, ka zdora sënë, dojnë. Ta komonu, pa ka të në. Po, gaf, kam jërën përshëndetëm. Kam jërën. Shka, jo, përshëndetëm një ju. Jo, në të përshëndetëm. Jo, ju përshëndetëm. Që njërë në të të përshëndetëm. Po, pra, zonja dhe zotri, kjo ishte... Ku? Ku me? Qe? Se u ka bërë nervoz, e kuptoj plitësisht. Ku shë bërë nervoz? Mose ta vjellë kamerën të shpeti. Mose kamerën e jokja. Vesh pa, mose. Pa ba, e, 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 Hajde, vlazën jem, vlazën jem. Unë e kam organizu, po. Edhe kjo e ka organizu. Falet, falet. Do me thonë, shkofshim. Jo, jo, ka funë sen s'kom bo këtë plani Aliso. Qëshur, vesh pak, një minut, një minut. Hade, Adem, shu, Adem, hade, shu. Hajde. Vesh pak, hade, Ali. Ne jena organizatort, kjo është viktima. Kjo është viktima në të rast. Po. Pi u boj halal që to. Ani, bravo, forte pas këtë organizu, vesh. Keni organizu se pi nervozës po më mirët goja. Veç unë duhet bileme më thonë, ama një gjiro, diçka se që e pa lidhje ke. Ja, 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 Fort ma kanë bo, po është koha më atë marë. Ustej. Ajmë, qërë të qëpë, qëpë. Rrrr, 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 rrrr. Oj, shumë, budo, oj, oj. Shqem në video në ardhshme, fajmë dhe shumë që keni shumë këtë video, dhe këtu. Jo, për shëndesim. Ama e fort o konë, like-a. Shpëndia mi thënë vloga, prank, ashtë. Jo, ngëm. Like, nësë të dëni me po ma shumë, gënim. Like dhe subscribe, oh yeah.